Prej Londrës. Jam lindë atje, po jam shqiptar. Pra jam burra të veçantë. Edhe të në botën njoft, e njohin që vajzat e Shqipnisë, Kosovës janë ma të bukura. S'kam qef me përdor emrin me nguc, po më pa dikush që ma merr synin, shkoj e foli me respekt edhe se ndroj karakterin tem se bet femnës, do me thonë. E që se e kam denjën që do të me ndru karakterin tem, do me thonë që vajzën që pas na taku, s'është zerë për mu. Me disponim? Të të Mirë, po më dukesh, a? Po. Kajt po na vjen? Zotit. Prej Londrës. Jam lindë atje, po jam shqiptar. Shqiptar. Po. Sigurisht, shqiptar, sa mirë gjuhën shqipe e flet. Ke lindë atje. Apo do këtë theksin e kam pak, po gjithë kom ardhë si fëmi, çdo verës edhe kam qef vendin tem. Kale ke këtu? E familjes? Të tëndë, shumica dajt edhe ka babës, e qështet. A dhe qysh po kalon Kosovë? Kosova e bukur, e bukur, natyra më pëlqen shumë, kultura, njerëzit, kam qef me pa të mitë, e qështet. Cilë dam i Kosovë je? Prishtinës, Prishtinës, po. Natyrë shumë e thjeshtë më dukesh je. Po. Se disa domethënë kur të jetojnë jashtë pak më ndryshe për natyrës. Pak më ndryshe, po, jena mësu atje, po vi këtë edhe kam qef me shku ka Gërmia, me pa natyrën edhe më jam kogjo sportist. Po dukesh në veshje. Faleminderit, edhe kam qef me eksploru vendin, kam qef me dalë me nga, e që të sa. Mas shumë ti ku kalon kohën në Kosovë? Kosovë mas shumë të qëto ka sheshe, ka Gërmia të naltat asajde edhe qëto. A do jetën e natës sa ke frekuenton shumë atë? Për para del që ma shumë, ma frek, ka pak, po hala të këshirë jo. Do të thonë nuk të rrek shumë jetën e natës? Jo fort, varet, ka njerë. Naj deltini, naj sandal, po shumica e kry punë të gjatë ditës. A, gjatë ditës. Çfarë histori interesante ke të jetës tënde që shumica nuk e din, është e vërtet, po nuk e din për ty. Cila është një histori që ke shumë veçantë? Histori tem veçantë, kom kry fakultet në Londër, kom hi në punë, e kom pa pasion e fitnessit, e kom qef me dalë me vrapu distancet largta, e kom kry maratonin e parë në prill, në Angli, e kom qef pasion me udhëtu botën edhe me sport më mirë. Do me thonë, kom qef me ushtru për maratona këse sene edhe tani me shku për shembull Portugali, kom kry një gjysë maratone, e tash e kom plan edhe Prishtinë, kom një që bojnë gjysë maratone. Ka njerë edhe qëto e kom pasion, edhe je fotomodel, me tesha më vesh, ka njerë kom qef, e qëto. A kina jo ofertë për markave? Po, njoftat mëdhaja është një Selfridges, në Angli, dihet ku gjë mirë, e me qëto ka pak. A ke pas marrëveshje me këto? Po, kom pas. Sa vite? Sa vite që një vjet. Që një vjet. Je imazh? Po. S'po të këtoj fort mirë. Je imazh, do të thonë ki ku bën kontratë me qenë? Kontrakt po, ja kom nis freelance, do me thonë, kontrakt vogla dhe një, dy, një herë, se kështë t'jo marrë prej studimeve, e tash të punu me financa në bankë, po tash të mirë me sport, ja kom nis fotomodel, tash jam të i këshyrë do sene që më dalin punë, mentaliteti jam veç çfarë mundësi më del, e këshyri që i shqetës edhe tjerat janë prej Zotit. Nëse, do të thonë, për një markë të njohur je, do të thonë, bën kontratë, je imazh, sa paguhet? Paguhet varet, shumë varet, vallaj, varet, kur ja kom fillu, ma pak tani të bo ma credible, sa ma shumë punë bën, sa më eksperiencë ki, më është me qargjit ma shumë. Sa është një shifër përafërsisht? Vallaj, me t'jep çmime tash. Përafërsisht një shifër sa më? Përafërsisht do me thonë, okej, për një orë punës mundesh me prej 50 që 100 me bo full day shoot, për shembull një ditë punë, fotomodel, varet vallaj, kur ja fillon 200-300, me janë do 1000 deri 5000, varet edhe me çfarë kompanie je të punu, për shembull Nike, një të madhe, mundesh me qargjit ma shumë, do të vogla, pa, kështu që kam. Po më pëlqen, je i pasionuar me shumë sporte, me shumë gjana. Po, jam, është... A din kur e ki anin edhe ja lëshon ato hekrin e qythiret a speed, speranca, po. Fitnessi e sport është një sperancë e jem t'jetës, edhe më ndihmon shumë mentalisht, e mu ni mirë edhe, do me thonë, gjithë mira me qëtë sen. Edhe më ndihmon me aspekte tjera t'jetës, për shumë. Çka i keni dhënë ti, ose me thonë, s'po di si sekret që shumica për ty nuk e din. E ke veçantë. Vallai që to, sekreta... Përveç këtyreve, që i thoa. Përveç këtyne, uf. Po, zi që me thonë. Çka që e ki të veçantë, po shumica nuk e din për ty. Shumica që to e kom kallzu, vallai. E kom vllahun tem, vllau jem është 5 vjet kem diferencë, vllau i vogël. E kam shok ngushtën, ushtrojmë bashkë gjithë dhe ajo është po MMA, luftarak, në Angli atje. E që ato e kom e shty shumë vllahun tem. E po ke si dost shokin, a? Ja, po, dost më ngushtën. A dilni bashkë me to? Gjithë. Ushtrojmë bashkë, dalëm, të tonë. Po të ti pak për vajza në Kosovë, sa pëlqen? Vajza të bukura janë, bukura të veçantë. Edhe të në botën njoft, e njohin që vajzat e Shqipnisë, Kosovës janë më të bukurat. Fama të Kosovës me bo për vete. Është lehtë, unë perspektive jam është e kiti karakterin tane, edhe zatet mirë edhe me e kalon ma mirë njënën edhe shtë të vallojnë. Varët prej tipit. A duken qenë më në mdoja? Jo, sti jo, hajrë, s'më ka ra edhe shumë, po puna me një, varët ku kurin, me kanë folë, çfarë rrethe ki, se ja. A i nguc femrat shtë? Unë e nguci, Komplimente a je. S'kam qef me përdor emrin me nguc, po më pa dikush që ma merr synin, shkoj e foli me respekt edhe po, çdo shoqënohesh edhe qa del, del, nëse nështë botë ma shumë shoqe, nëse romantike, s'dihet. A je romantik? Po, jam. Për që ata që e du, po. A do të rrosë pas që ke dashur person ndaj më jashtë prej dashnin tavolina me shku ashtu. Se romantik me një lule asë diçka. Valla, në punë të romantikës është me kuptu njerin edhe për shumë të kallëzon dikush që kësa në pëlqen edhe e mon men pak, tani mas një kohë ja plotëson qatë dëshirë ose që do të vogli atë. Ja. Përgjithësi. Po. A kish marrë përpara një femër që jeton në Angli apo në Kosovë? Për gru. Me të thonë drejtën, s'jam fort i sigur. Unë neve kam mentalitetin veç me zatit dikun që një na mas shumë të rahat me ta, edhe karakterin jam dhe karakteri e saj, principat tonë janë këgjë aligned, thojmë na. Tasht, me najtë këto me thonë qëtë, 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 se cilë njeri mundet me thonë e du qëta, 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 po tani se dihet jetës, për shembull, e zatit dikun që nashta, a din, po për ty është edhe që ato. Ja. Do nuk kish prish punë se kish marrë të Kosovës. Jo, nuk prish punë, që se del që ashtu, shnash. Po me të pyet për vajzat huja me marrë marrë atë kish prish punë. Jo, edhe tuja, e kisha marrë, po varet. Unë se shoh për shembull përgjithshme, unë e shoh një me një, a din, tasht mu kun kosovare mirë, mu kun e hujës, edhe është aj sen mirë, po mu kun e hujës kam qef edhe kulturën teme ja kallëzu, edhe ajo mu, për me fol gjuhën teme, edhe unë jam mësu të sajna, qështu. Për shembull, a kish marrë që femër me ta ndru fen ty. Jo, me ndru fen, jo. Po na sjell tash, a kish ndru fen ti nëse një grua është kish qenë i besimit tjetër? Jo, se kisha ndru. Se kisha ndru. Kish pengu apo? Po. Çfarë arsye të kish pengu? Sepse fijen tem e kam, edhe qëta adin që ta përmena që karakterin do të më lidh, për shembull, s'bo me ndru, unë se ndroj karakterin tem se bet femnës, do me thonë. E që se e kam denjën që do të me ndru karakterin tem, do me thonë që vajzën që pas na taku, s'është zërë për mu. A do të qëllë është femra ideale për ty? Ti kishe pas qef zjarr. Përshkruaj me dy fjalë. Sti, femën që ka pasion, femën që është curious, e lezetshme, sjellshëm, di me komuniku. Qëtu, familjare. Familjare. Nëse një femër ta kish kusht ose mu ose familjen, a kishe vendos me atë femër me qenë lidhje? Shpjegon nëse familjen s'ta kish dashtë. Po. Po. Po edhe familja tem me jep hapësirën grus tem me hi në familje. Shkon dy anë, shkon dy anë. Po normal, femna me thonë ose mu ose familje, do me thonë të qka që atë s'pas ka ecë mirë. A je tip xheloz hiç? Xheloz? Po. Xheloz, xheloz. Jo fort, jo fort, po gjithë me respekt që atë bëjsh atë. E ki marrëveshje me femnën tane dhe, yeah. Një mas. Mas, mas. Po do në fund, një mesazh me na dhonë për gjithë ndjekësit e Histori të Jetës. Është një faqe shumë e madhe, ku kime ku mu shfaq ti. Diçka për jetën që ka të bëjnë në fund si mesazh, si këshill gjithëve. Një mesazh që kisha thonë, ndjeke pasionet tua, me majt disiplinë jetë gjithë, edhe për që ata që ki dashni, me këshyrë sot një të punësh. Shumë e këndshme. Të më të mirat, kaloja e mirë në Kosovë, kënaqem pushime. Faleminderit shumë. Jo, të përshëndes. Çfarë do të Ditën e mirë. Respekte. Faleminderit shumë.